Faleminderit Rudina. Dhe njëherë ju përshëndes përzemërsisht. Ky takim të zgjon mendime të ndryshme. Por ndonë se kjo është dita e ekzekutimit, e pushkatimit të Azem Hajdarit në mënyrë të vetvetishme. Kjo është dita dhe çdo ditë që ne mendojmë atë është vepra e tij. Azem Hajdari jeton dhe është i pavdekshëm në veprën e tij. Megjithatë, për të qenë realist, Azez do i përshtatej më shumë këtij takimi se sa dhjetori në rrezik, 90-ta në rrezik. Dhe në rrezik shumë më të madh, shumë të madh. A shërben sot rikujtimi Azem, kujtimi i veprës Azem Hajdarit? Mendoj se frymëzon sot më shumë se kur. Unë do përshkruaj jo për të bërë histori, por 2-3 momente të atyre ditëve që ndan historinë, ndan epokat dhe hodhën themelet e ndarjes sistemeve. Çfarë kishin, çfarë ishin ato 2 ditë, 3 ditë po, 2 të parat? Azem Hajdari dhe një grup, jo dhe aq i madh, po një grup disa qindrash, u treguan të pamposhtur. I ftoi Ramizalia në darkë, doli në një tnac, u nxori ministrin dhe sambistat, i dërmoi me shkopi dhe me mjetet tjera. Ata ishin pamposhtur sepse të nesërmen ata dolen dhe mbushen, dolen pa diskutim në demonstratën e parë antikomuniste në rrugët e Tiranës, në kuptimin e sloganeve, në kuptimin e organizimit. Dhe në 8 të mëngjesit janë mbledhur këtu, kanë dalë rrugën e Elbasanit, kanë zënë rrugën e Elbasanit. Aty kam qenë dëshmitar, u vërsulën me një barbari, me një tërbim për t'i bërë copa. U shpërndar, erdha këtu, diku tek ato ndërtesat e para, dhe gjeta Azemin me një grup studentësh. Jo që si gjeta të friksuar, por për kundrazi, të vendosur për të shkuar drejt sheshit. Për të shkuar drejt sheshit. Pra, çfarë ishte Azem Hajdari? Dhe bashkëpunëtorët e tij, do të themi, nuk ishte vetëm. Ishte një guximtar i jashtëzakonshëm. Por dhe këta ishin të pamposhtur. Azem Hajdari u bë lider në një mënyrë unike, epike, mund t'i themi ç'të duam. Kemi ardhë në Besnik Mustafën pasi takuam Ramizalin dhe për t'i takuar studentët për t'u thënë që ai u pret. Tani shikoj ç'bënte diktatori.
nga një anë, e kishte lanë vetë me tha se do vindë në qytet studentit, i kishte lanë vetë në universitet, kishte lanë, u kishte premtuar se të nesmën do vindë të ti takonte këtu. Ajo nuk ndodhi. Por tani nga nati, nga njëra anë, na thoshte ne, që, na tha ne që, shkoni dhe thuju do i pres, nga ana tjetër, e kishte mbushur këtë shesh dhe këto rrugica, plam e ushtar, gardis, sambis të gjitha lojet. Dhe me besniku në kuptum, që ai donte të sulmonte. Kemi nëjë dy orë me ta për të thënë që këtu ishin grumulluar studentat dhe do zbrisin prapë në sheshin Skënderbej kësa herë. Mirë por ne e pamë që po unisën, ata do të ishin, kishin afruar kamionat të gjitha për të edhe për të evokuar me forcë, për të evaduar me forcë. Nuk u thamë shumë se sa më shumë të thoja që i një të rrethur e kështu aq me të kundërt, efekt të kundërt bënte, por i bindem që nuk do zbristi sonte në shesh. Merruni me kërkesat, përpunoni dhe tani një moment është ja vizioni, se nuk është vetëm guximi, është dhe vizioni për të qenë lider. Dalim me te tek balkoni i mensës. Këtu ishin plot student. Student drutërkasi. U thot që kanë ardhur për intelektual, na paraqet për atyre me besnikun apo. Student brohoris më të madhe. Edhe më jep fjalën, më marr fjalën, u them i përshtese, i them që u mbështes ata brohoris, u them që sonte ju nuk do zbrisnin shesh. Ata me mërëna sekondave, tradhtar, me gjitha lojet. Tani ky e mërë fjallet. Këtu është një moment. U thot, jo thot. Ky thot, nëse, bërë avokatin ti me aty, por, u thot, bashkëposhtatarëve ti. Unë kam dy fëmijë, thot. Kirin dhe Rudinën. Dhe kur të tratoj ju, thot, u fusë atyre thiken bark dhe janë zjerën nga bzerë. Kjo ishte. Aty ra një heshtje absolute. Aty, kjo fjalë, kësë betim i ti, përmbysi çdo gjë. Dhe ata e lartësuan, e shejtruan atë në lider, harruan çdo gjë dhe ndigjuan atë duke e drutrokitur fuqishëm. Në fakt, ja u tregova këtë, sepse ai pra, kishte guximin si lider, vendimarrjen, por dhe vizion. Azem Hajdari kishte vizion. Ata përpunuan atë natë të gjitha kërkesat dhe i shpallën këtu në të shesh në mëngjes. Qyteti u çliruën. Aty u krijua pushtet, ky qytet lirie dhe u krijua pushteti moral i lirisë. Azem i luajti një rol të jashtëzakonshëm në përmbysjen e diktaturës. Por mund të them se një rol të jashtëzakonshëm ai luajti në shmangjen e gjakderdhjeve. Kush e tregoi këtu, Genci tregoi historinë e Kuksit. Akoma më dramatike ka qenë historia e Burrelit. Në Burrel, se çna bënin? Në të njëjtin shesh, në të njëjtin orë,
që ne linim mitingun, partia punës organizonte mitingun. Me se organizonte, me njërës të armatosur, me sigurim, me ushtarak, me të gjithë. Po. Dhe ky ishte në një kamionçin, si skenë. Të dy palët fillojnë dhe po gjuajnë gur njëra tjetrën. Ky hidhet nga kamioni dhe u thot, po nemi vlezër, thot. Ne nuk kemi pse vrasim njëri tjetrin. E dominoj zemrimin e palve dhe e vërteta është që me gjithat vale antimitingjës që organizoj partia e punës, partia demokratike bërë gjithë shka për të shmangur konfrontimin dhe gjakderdhje. Azemi pati një jetë të shkurtër në politikë, por në historinë e lirisë shqiptarve, duhet të themun këtu se a i ka një vend të përjetëshëm dhe nuk di në një tjetër si individ që të ketë bërë më shumë se sa a i personalisht për lirinë. Mbasi, për ne shqiptarët, pushtimi më i egër ka qenë diktatura staliniste e Enver Hoxhës. Sigurisht, liria kombëtare është liri kombëtare, por në rrafshin njerëzor, shqiptarës kanë patur kur një pushtim barbar dhe të egër si që ka qenë diktatura staliniste e Enver Hoxhës. Tani, ne jemi këtu dhe thash, në qofë se do e titulonim këtë takim simbolik, me shumë të drejtë mund të aquenim dhjetorin rrezik, nëndhjetan rrezik. Në fakt, më shumë se rrezik. Ronald Reagan e ka thënë me genialitet se demokracisi duhet më pak se një gjenerat për të zhdukur. Ne ku jemi sot? Nuk do bëj një analizë, por ne sot jemi në kushtet e një pushteti identik të një personi. Kemi rikthim në monizmit absolut në Shqipëri. Çfarë është monizmi absolut? Cili është dallimi më themelor i monizmit absolut dhe një demokracie? Dallimi më themelor është se i pari nuk voton, i dyti voton. I pari nuk përfaqëson, i dyti përfaqëson. Kjo është e vërteta. Ne duhet të, se jemi të gjithë njerëz politikë këtu, se ne nuk sollëm më gjë, ne sollëm votën e lirë, fjalën e lirë dhe iniciativën e lirë, e tregun e lirë. To ishte. Por, kjo që ka ndodhë në Shqipëri, kjo është një absolutisht një rikëthim i monizmit të plot, natyrisht, jo me burgje dhe kampe për qëndrimi, por me gjitha format e tjera të përsekutimit. Do më falni. Sot ju e një gjuhet e diramen të e tregonte me mburje përsekutimin e një mësuesje. Se si a ju dhe ministria
i kishin kontrolua asaj Facebook-un. Tu them unë ju, se me Edmond dhe Arbelin e Majmen në ju tjertë, në vitit 90, ka qenë një poet i ri që quhej Lazar Stani. Lazar Stani ishte korespondent në gazetën Zëri i Rinis. E hoqen sepse ai u fejua me Luljeta Leshanaku. Luljeta ishte një poet e talentuar dhe ajo, por që ishte mbesa e Abas Kupit. Dhe sa u diktue që Lazri u fejua, e hoqen nga Zëri i Rinis Lazri. A nuk bëri dhe këtë njëjtën gjë me mësuesën Morzotri? Pse ajo foli për qeverinë? Unë u dhash një shembull, po shembuj të tillë të remnesh të rikthimeve janë të pafundme. Edmond Budine e tha, ky shtet mafie, është shumë e vërtet. Është e vërtet kjo. Shteti cili në shumë aspekte, jo për është shumë problematik sa i që kishim ne në 90-ën. Ai që kishim ne në 90-ën ishte shtet diktatorial i cili kishte mbushur Shqipërinë me burgje, por në fund ai e pa se populli mund t'i rezervonte fatin e Çausheskut. Dhe e tha, doja të paraqitej një skenar rumun. Skenari rumun ishte diktatori u ekzekutue brenda 3 ditëve. Kurse sot Edi Rama ka të gjitha pushtetet. Ka mafjen, ka krimin. Çfarë do të thotë kjo për ne? Kjo do të thotë guxim, guxim dhe vetëm guxim. Ju i shifti një situatë shumë të komplikuar. Dhe me të drejtë, mund shtrohet pyetja, si do japim zgjidhje kësaj? Zgjidhje japin ata që besojnë në vlerat tona, ata që besojnë tek lirit e individit, tek familia, tek vendi, tek kombi, dhe e shprehu Arbeni, këtë janë vlerat përjetshme. Kjo ekonomi e ndërtuar mbi mafjen, do ja vetëm një shifër. Si pas Institutit Statistikave të Qeveris, vitin e kaluar rritje ekonomike ka qenë 9.3%. Po Institutit Statistikave e dëshmon që kjo është e tëra narkorritje. Pse? Sepse vetë kjo institut thot, punësimi u rrit me 0.4%. Male narko-eurosh. Kjo është e vërteta. Ndaj dhe ne duhet t'i drejtohemi vlerave tona. Por nuk ka vlera konservatore të pambrojtura me ligj. Funksionimi i ligjit dhe i shtetit ligjor është kushti themelor për konservimin e vlerave konservatore dhe zhvillimin e tyre. Ndaj dhe për ne detyra më imediata është largimi Edi Ramës. Edi Rama është një armik dhe do vuajmë prej tij
për sa kohë që ne nuk do të realizojmë që ky është një armik i egër i lirive tona. Është një armik i egër i lirive tona. Ky dhunon votën, ky dhunon ligjit, ky krijon një vend në cilin, krijon një klim nga i cili njerëzit vetëm largohen. Në vitin 90, Ramizalia bëri një gjë. Vuri ujdi me Miloševićin. Absolutisht. Me idenë të mbaj njëri tjetrin. Të mbaj njëri tjetrin se në atë kohë qarkullonin mitin e Gorbaçovit dhe kishte nga e majta europiane që Ramizin e quanin Gorbaçov dhe ata donin të mështesin njëri tjetrin. Por çfarë bën Rama sot me Vučićin? Bën shumë më tepër se sa Ramizi me Miloševićin, ju themun. Ramizi ruhej, nuk e duan fshetas përpiqej, po jo sa ky. Kurse ky dy autokrat që nuk njohin asnjë normë, që sundojnë të bazuar mi krimin. Ndaj dhe është asgjë me shpresdhënëse se sa ju në këtë betejë nuk ka. Duhet guximi rinis. Duhet është jetik për ta shpëtuar Shqiprin nga ky regjim, guximi, kontributi, angazhimi juaj. Duhet pranojmë, se gjërat duhet i shohim siç janë. Ishte një dështim i tmerrshëm. Historia e ish-kryetarit. Pse ishte i tmerrshëm? Ja u them unë. Sepse ardhja e tij presupozoi ardhjën e gjenerate. Presupozoi një ndryshim gjeneracional. Por kthehemi pak tek studentët përsëri. Ata u dërmuan të shtunën në dark, të dielën dolën prapë në betejë. Kështu që ne vërtet të kemi humbur disa vite, kemi humbur dhe kemi përgjegjësitë tona në mënyrë të padiskutueshme. Por nuk kemi alternativë tjetër përveç se të ngrihemi fuqishëm. Dhe kjo fitore që është jetike sot për vendin do mund të jetë e afërt, e sigurt vetëm me firmën tuaj, me firmën e rinisë. Ndaj edhe unë uroj dhe shpresoj që Azem Hajdari, vepra e tij, të frymëzoj ju dhe shqiptarët për të rivendos dhe njëherë lirit për të ecur në rrugën dhe shndrimin e vendit në një vend të vërtet europian. Shumë herë mendoj se sa gjenial ishin ata rinas që pa bashkim europian Shqipërinë e donin zonjë midis vendeve të Europës. Sot ka bashkim europian, kurse Edi Rama preferon Beogradin për të mos thënë kryqytet të tjera shumë më tepër se Brukselin. Pra është kohë që thret me të gjithë forcën çdo tri, çdo qytetar të rikthejmë në Shqipëri vlerat e lirisë, të ecim të sigurt drejt Evropës, drejt një të ardhme për një Shqipëri të zhvilluar. Faleminderit shumë.